Gjërat po bëhen serioze. Romeo Veshaj dhe Aleksia Peleshi fillojnë bashkjetesën. Romeo Veshaj ka nisur prej disa muajsh një romans të re dashurie me Aleksia Peleshin, vajzën e Niko Peleshit. Disa ditë më parë, Romeo dhe Aleksia postuan në rrjetet sociale fotografi nga e njëjti vend në Vlorë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe prej kësaj kohe nisën dyshimet e para që ata të dy janë bashkë. Më pas u vure vet Aleksia kishte ndarë në rrjetet sociale foto në makinë ku mund të dallohet fare lehtë që është me Romeon. Ndërkohë ne kemi mësuar disa burime se lidhja e dyshes ka avancuar më shumë, se ata kanë nisur edhe të jetojnë bashkë në një shtëpi. Raporti mes tyre duket shumë i fortë dhe ata kanë menduar që të jetojnë këtë lidhje në privatësi të plot. Madje disa ditë më parë, Aleksia publikoi në Instagram një foto në të cilën shihej përkrah aktorit të humorit. Teksa Aleksia nuk ka nguruar të ndajë foto të tilla, imazhe në rrjetet sociale me Romeon, ky i fundit nuk ka bërë asnjë reagim dhe nuk ka dhënë asnjë lloj shenje deri më sot për lidhjen e tyre.